Mirë më përkohë me ishte alarmit, mirë se ju gjetëm, jemi në një të martë, Armir. Ku ti u më bërë ditët qamur? E kam, të pëlqen shumë e martë, me gjithë atë, mirë më brëma, 1 minutë pas orës 21, ne jemi live në 96.7 MHz në www.oranews.tv, edhe në përmjet Ora Newsit, ja, hapet edhe dritat e gjata se të tjera problemeve, Armir. Po, urdo. Më thafshin këmbët që erdha atë ditë do futa në këtë studio A. dhe më lindi dëshira për të punuar, ç'është vërtet më tepër se dëshira e kisha si urdhë për të punuar këtu. Ora 92 minuta them do mirë mbrëmë një herë. Mirë mbrëmë miq të nderuar. Tani halli Dajanës. Sonde në alarm kemi hallin Dajanës, e cila ka thyer njërën këmbë dhe ka ardhur apo të dyja. Të dyja do të thyej. Mos thyesh të dyja. Pishman, je bër pishman që vjen në kanalet e popullit? Je bër? Drejt. Burrash. Drejt fare. Ti je me sinqert. Edhe jam bërë edhe si jam bërë, ti s'i ku çoj hallet e mia më shok. Mirë, atëherë vetëm për çefin tat, vetëm për çefin tat, se është një histori tragjedie, po ne o trajtojmë tragjikomedi, më fal. Ne o trajtojmë në formë komike, si gjithmonë. Që edhe ju të mos qani, edhe ne mos na bëj of shpirti. Po, mi ashtu trajtoj që të qeshu. Historia e një divorci, miq dërguar. Si e nisë. Kështu është. Dëgjoj, që ku përmend ndarje, nuk është se ndihesh shumë mirë, më kupton, për gjithë njerëzit që kanë çik bon ses, një çik ndjeshmëri, një çik kështu gjërash. Megjithatë, jemi gjithë. Mos e fundi botës te ti, ha. Miq të alarmit, është historia e një divorci që nuk ka ndodhur për shkak të tradhtisë bashkëshortore, për shkak të veseve të burrit, për shkak të ndonjë arsye madhore kështu. Po. Jo. Një çift i rregull. Me të gjitha. Burri punëtor, kthehet nga Greqia, thot, ajt punoj. I ndar çifti për arsye të punës nga ndërmarrja. E ka ndar pronarin ndërmarrjes. Pse e ka ndar pronarin? E ka nxjerr gënjeshtar burrin e huaj, nuk çonte lek në shtëpi. Shkoi gjithë çifti, tha gros, ka filluar punë, tha. 500.000 lek tha në muaj. O sa mirë, tha groja, që deshëm Greqin, tha. E pas kemi patur Amerikën këtu. Me 500.000 lek ç'nuk ble. Ç'a duat ti? Një pal extension. Dhe sidomos në firë, fjalla vjen ku është zotria. E mirë. Që do të them që janë gjëra pak më lirë. Në firë do jemi sot. Jo, më do jemi kudo do jemi ne. Jo, problemi është në firë. Në toksore 96 si më falë më zotri, në firë do jemi me këtë pjesën e zotrisë që është divorcuar për shkak të rrogës që i ka pas 500. Mirë, le të themi jemi në firë. Ta marrim në mënyrë konvencionale. Pa. Fillon punën ky zotria, shkon rroga parë 250.000 lek. Si e po? Do me thënë gjysma e 500. Gjysma. Do të gruaj, kusuri. I thot pronarit, lekët, thot, do me po e të sërë të japë dhe hapë punë, aty dhe shtërëj punës të. E, mos luam bijos kjo. A, ashtu. Muaj tjetër, lekët, mirë që i dha 250, që? Po e që i dhe 3 ditë pune, i loj vlaj, tak, tak, hyri në ujë roga, shkon gruaj në kotë, hyri dyshime, thot, taj, gjysën e rogës kjo. O ka ndonjë shoqe, o ndonjë vesë tjetër. Shkon pyet ndërmarrje, sa e ka rrogën burim? 500.000 lekë. O, oh, 500. Po si, po si, ka vesë ai. Dhe që shë aje për jo, të njëllin bulluar, duket si këshu, po është ashtu. Edhe kërë e zesë. Mirë të kështë dhe një shoqe, këshu si që ka qërën më abe. Mirë të gjitha e pranon dhe, po që ta gënjën të buri, nuk e pranon dhe do të mbot. Se të gënjë i pronari, që thot, ja 500.000 lekë, nuk e beson njeri. Tani, kjo nuk është shaka, ha? Mos e merrni shaka, është fiks kështu historia, do ta tregoj vet autori, por çështja ndër të tjera është edhe kjo. Përgjithsi u hapën bizneset në Shqipëri, privat, erdhi privatizimi, u bën ka një histori shumë të bukur, një miku im, Vangjel Kozmaj do ta them. Po. Nga viti 91, iniciativat e para. Edhe do më falësh për emrat e njerëzve se kush i mban mend, po do sa jo e dy emra. Aty tek shtëpia e tij qëndër në brak. Hapet një komisteri private. Dzoni, po themi. Pa. U, dzon, po, tha, ja, kam hapë, tha, komisterin, tha, ja, me që keni ble makina ju, në shërbimin tuj, e tjera, tjera, shumë mirë. Shkoj ditë në parë, thot miku im, shkoj masakosh, gjej qert vogël, thot, ku është dzoni? Dzoni o të pikafe atje, se o pronar, tha, mu më ka punësu. Dhe, kështu, dzon dhe dzon liqe, ka plot e plot historia kapitalizmit. Kemi par piramidat, kemi par pronar që bëjnë si sklavë pronar,
Përgjithsisht kontratat i dini se si janë, të marrë me dheqmet nga puna e dini se si janë, më kejse në shtetë. Pa kërëndësi ka kjo, e kemi pranuar. Sindikatat, po normalisht kemi thjesht ato që kanë kampet e punëtorve, se pjesën tjetër, vetëm për një maj që dalin. Kur është në pushtetit djathtë, dalin sindikatat e majta, protestojnë. Edhe anasjellta, po, anasjellta. Tani të mos e zgjasim me historinë e kapitalizmit shqiptar, se gjithë jemi dëshmitar, që mund të quhet dhe si kapitalizëm ky, me pronarët që e ndërtojnë vetë si duan, së ndërmarja vetë, është topin e kanë vetë, penaltin e gjuajnë vetë, të ndjekim këtë histori të dhimbshme, tragji, si shta kolegja, komike, si shte mund, të ndjekim. Kam ardhur në Greqia dhe kam filluar punë në një firmë transporti me mjetet e rëndat naftës, Marin Spatos. Kur jam ullur, kam berë bisedën me pronari, më ka thënë që këtë 8 orë punë, edhe 26 ditë, 22 ditë në falë, sepse të shumë e djela nuk paguaj. Me fillimin e punës, avash, po shikoja që këto regula nuk po zbatoshin, dhe unë i fola, thash, e fitiko këto punë nuk po bëhen kështu, po fola edhe njëherë do të ndikë në punën. Atëherë unë detyrova të ullja kokën, të nënështrosha urdrave të tia, sepse kisha kalamajtë dhe do të i fshia. Duke punuar gjatë kohës të punës me mjetet e rënda, i them për sëri, ne e lamo e betim për 500.000 në muajt, ti për në fut 250.000, si ka mundësi? Do t'i marrësh, në bankët deklaronte, në bankët fuste, 250.000, në tatimoret, deklaronte 500.000. Nërko pjesën tjetër ju nuk e keni marrë? Nuk, detyrimisht nuk e marrë, sepse i thoshim që ka mundësi të nga paguaj, do të paguaj, do t'i merrni. Dhe në shdo mojë mbante në 2 apo në 3 ditë mungesë. Tho që i ke mungesë, po si ka mungesë, kur i qonim dokumentat, ja hitë logaritarëve. Kur vinim të logaritarët, ma thoshin që kajtë në katën përgjesët. Si për fundim, i kam thënë, nuk po zbatohet së tashin regullë e kontratës. Ske punti, ti merë paratë. Po s'po i marë, jo do t'i marësh. Kur na i binde kontratat, na i binde të mbaruara. Po kjo kontratë ka mbaruar, s'ta ta firmosë. Firmose, po se firmose i këna puna, debat në familje, në ngrit një dit ish gruja ime, edhe kapi të bine tje, pasi ish logaritare në atë firëm. I thot, moj, burri 250.000 për mbje, jo, burri jutë nuk e që regullë, nuk i bje të mamë. Po jam orë me mandat arktimi, qësh po i merë në banga, jo, burri jutë nuk e që regullë. Më kushtoj shumë shtrejnë da jo puna dje. Përveç e lodis rapër skapitjes, për shdo dit, edhe për shdo natë në 2 metorë, që se përmban asë një kontrat e punës, më kushtoj me shkatërimin e familjes. Kjo kryoj një lojë mosbesimi, apo jo në familjen tuaj? Detyrimisht, ajo duke biseduar me të bine tia që është logaritare, sepse i kam letu familjen atë djenë në të logari, i thoshtë që si kërë burrin të regu. Një herë, dy herë, tre herë, vajtën 5 muaj. Atëre më thoshtë, më kryoj, ku i qonë parat? Po jam aj me mandat, s'kishtë besim prap. Vajti vetë, në tatimore, thoshe urdo, merë 500.000. A është kontrat kjo? A është mos besim në familja? I lodhur, i tronditur, vinja në shpi për të fletu gjumë, fëmi i dishin. Dëtë rëmi filloj grindja. Me kushtoj shumë shtrejnë dhe jo punë. Me mirë të kisha ndenjë pa punë si sot, se sa arrita e shkatrova familjen. Urdo, 8 orë punë kontrat, 8 orë punë! 8 orë! Urdo kontrata, 8 orë, zotri. Atëherë, pse punoj unë 12 orë? Na, firma e pakisinit. Urdo, kontrata e pakisinit. Çfarë kërkoni juve duke denoncuar? Kërkoj të drejtën e punëtorit. Për shembull, një vit pse më ka hequr na puna njëherë, një vit rrok. Me të drejtë, lejnë e zakonshme, 2 vjet, nuk ka paguar fale lejnë e zakonshme. Orarit që punonin jashtë orarit, nuk ekziston. Në ora 7 e darkës, dhe i në orë 10 e darkës, i thonë me 125%. Në ora 10 dhe i 7 i thonë 150%. Vime e mision dhe alarëm, me që ka gjetu ka që ka të drejta, me nduam të vinim edhe të juve. Zotria ka halë, dhe është vërtet. A, ti falim deri të vla, po. Deri është një konflikt në familje për shkak të rogës. Jo, konflikti është shuar. Pra ka ikur në punë të vetë, zotria është vetëm. Janë divorcuar të ma? Po, janë divorcuar të ma me letra. Uajt, mershme, po nuk bëri këtë shmos që t'jam bështë e mëndin që shiko se e ka gabim. Po si mundet... Edhe kruaja tani se e le... Si mundet që shkon ke puna, ti edhe të thot puna,
Jo, më shpirtët, ka 5.000 lekë rogën. Nese, edhe ne, me shumë të drejtë kolegja thot, mos, pa i urnak, mos, po mos ka ndonjë vesë, ka të drejtë gruaja se s'po gjesi si t'ja fosha anash. Mos ka pak të drejtë zonja. Dhe ne hymë zhbiri limit të kësaj. Kësaj ngjarje, kësaj gjendje, kësaj drame, kësaj tragjikomedie. Një njeri që shkon dhe besoj që në këto momente ka mira e mira shqiptar që punojnë nëpër biznese me kontrat apo në të zesë që jabë. Edhe unë kështu e ka, më zvoglohet rroga, një herë më vjen, një herë s'më vjen. Gjoba, se tha zotria, op, tha tre ditë s'ke qënë punë, si më s'kam qënë punë, s'ke qënë, tha. Më dhe, vjen dhe gruja, thot, për mirë, pse ka që, ku t'i gjonë, shkon atje, thot, s'ka qënë punë tre ditë, po ku ke... Ku ke, ha? Jo, ku ke qa? Se t'ka kërë logari, se më këthe e shtipa, s'ta e më keqë. Atere, për t'a vërtetuar, për t'a verifikuar me sy duar tona, shënë të maj. Po, prapë gishtë në plakti. Po, thellë fare. Gjenje me gishtë të burë. Po, tani, ato mjetët që kemi. Ato mjetët, kur dali metodat të tjera për të përvuar të vërtetën? Ka metodat të tjera, po ti e me të vjetërën. Unë jam tradicionalist konservator. Okej. Ja kam parë hajrin. Marinar. Dhe, shkojmë në ratë parë tek sigurimet shoqërore. Po, për që do pyesje të jaty? Që mund... Që të thonë në ty sigurimet shëqërore? Se këtës me bënë një gjiro kothër. Mos u këtheja shtu, mos u këthej. Dhe se po bëj pyten, dhe unë do të mendojmë. Se qesh, mos u këthej, mos u mendojmë atë sy. Vrimat e gardit dhe gojt e miletit nuk mbyllen. Qesh sepse ke moshën. Me këtë tjetërin? Mishtë tani. Qej personajin. Tani. Më ke bërë një pyetje të shkëlqyer. Jo, vërtet, çfarë do të sigurojmë se shëror? A pra, se mbahem mend pyetjen. Shtesim ne tek sigurim. Po, çdo morgë sigurime të shoqërore. O, çdeshëm, vajtëm për kështu apo për të verifikuar? Ke sigurime shoqërore? Ja kanë hedhur sigurimet ti? Në fakt, edhe sigurimet shoqërore i kishte si shkollë nate. Herë ja kanë hedhur. Herë ja kanë hedhur. Po, këto bëhet fjalë për vitin 2012. Të ndjekim. Do të dishtë dhe i gjithë tjetër këtu. Nuk është vetëm kalvari këti fakirit. është dhe kalvari ynë. Se shkojmë ati i themi, falë kemi arë për këtë zotrit. Ju keni arë për këtë zotrit, dhe që është e ashtu e dhe, mirë, oke, kalonë i këtë zotrit e tjetër. Oke, kalonë këtë tjetër. Për që farë keni arë dhe rëpër? A, për që është e në këtë zotrit? Cila që është e ajo ashtu? Po, qiko. Të shumë e disa të dhe në ligën në situacionin e zotris, Skënder Lama. 2019, 2013 e Skënder Lama. Në thanë që t'i gjemë në Arkivë. Kemi arë tre e bënë ditë së sotë. Tre? Në thanë janë në pushim treke, në thanë që më përpara hajdi në më vonë. Ka informacion, në shumë në shumë të gjemë në shumë. Dhe dua... Skënder Lamaj. Dua ta di, na 2012, sa më ka siguruar? Me këtë këtu? O, të pari. Tani, qërë? Dua bulisa, dhe si di kjo, qërë për bërë. Tani, leri kohën, në që të dona bulisa, leri kohën, që do di të majnë për gjithje. Në në duhet tani, sepse... Kemi arë 3 ditë brënda, 3 herë brënda ditë e sësë. Urdo. Pse ka është ka që vështirë, dëmë vëmë? E kam dhe të rrimë, edhe një të tashke, nuk do të poti edhe, do më të nësot dhe të brënda ditë dhe brënda orë. Dhe më dhe ka një atatë. Para që të kërkesën, ka një atatë për të në atyri. Edhe këtu kërkesë? Unë jam personi vetë. Në më në regu, për të nëzirë atër dhe një kërë. Nuk është e letë, më shkojnë që neve tani, të bëjmë verifikimin, brënda sekundit, brënda orës. Sa kohë ju duhet? Për një muaj, me rregull. Për një muaj, e marrë me rregull. E mirë, po vjen pas një muaj atërë. Në rregull, oke, faleminderit. Ne jemi të interesuar të marrëni punë. Faleminderit. Kajtë, se do në të zvonë të ndume. A mu të të shkojnë ku e ketë shkurë që kjo? Qesinë, qesinë. Kontrakt për. Qesinë. Qa muaj e shkjeve? Në muaj, në vitën 2012. Qeshor Korik nuk i ka hedhur, okej. Po Koriku nuk i ke emrin, nësa Qeshorin se kemi nësi një spagesë.
Po, për dhe sa... Po si e ko rrimë, jo i qëshori... Po, nuk janë të... 2013 e majrë online. Online. Asistoni e rikëtu për të marrë online? Vetëm të tatine. Vetëm të tatine. Formulari që morën pran Institutit të Sigurimeve Shoqërore na tregon se një periudhë për zotrin është hedhur, ndërsa dy muaj, muaj qëshor dhe muaj korrik, nuk figurojnë fare të hedhura në listën e siguracionet. Dhe këte bëkan si me rogën. Që bimë të ta? Po, herë i e pëka në gjysëm, herë tre ditë pushim, se s'ke artë fare, herë kështu e më zgjuar këtë mëngjes dhe si pronar, nuk më ndjenë të ta japë. Qika? Të bëdhe ka metodat të ndryshme për të stresuar një njeri dhe për të afutë edhe në konflikt me familje, një ndërtoj që ka edhe roga. Po pra, se po mendoj për këtë ndarjen e re administrative, kaj sa është fjeri, edhe në ma trajtojnë si me qenë Stambolli, me ishte 2 milion banorë. Prit një muaj, tha. Një muaj për të hapur një regjistër? Po ka na fatet e veta, ti nuk mund të ndërhyjë shemje. Nuk ndërhyjë. E para njerë që ishin gjitha ta punonjës, që e hëna i thatë martës, i thoshtet mërkurës, që a e dinde se premte i thatë qëtu nëse djela ishte pushim. Erdhën vërdalë. Në basi erdhën vërdalë aty, ta buri botë me shumë të drejtë. Me shumë të drejtë, se është punë e kualifikuar. Tani, të hapësh një qitapë, të gjesh emrin personit, të të thua është po, për jo. Do pun puna armirë, do pun puna ti i fut një tra-la-la këtu dhe i kënë të rezi, pa i të sa të hapi regjistrin. Unë nga qofte të ngrita, qofte gjizdi këtu të ashtë, që ka në e gjë, hajtë se kemi një temë, tharë, hajtë të apëjmë, thamë ne. I që flie rakiti, se i nga ersika, i që flie piesh. Po i qepës, po udrës të regjera, nuk i ndajsh të regjera, gjë, fare, e ishte kutët kur ulem, edhe vetëm kur në delë rakia, vinë emision. Nuk di që fare që bëhet, ose këta kanë me seriozitet punën. Më dhënë drejtën e kanë. A pra? Se t'ka për dëthojnë në njerë të i bërë të regjistre. Aja falë vetës ti? Mos, po që kam myke, mund t'kesh allergji hapët e që ta... Ka vëshirësi puna. Po tjeta që kete përgjësin nda i shokut, gjitha ta njerës në tavolinë, vetëm ti punon, pa falqme. Po që edhe të dalës e relaksoesh. Pa. Se vetëm ne hajvanët punojmë normalisht, e merë pak vete me të mirë, që mos e api shpjetin shejtanit, e delë për ndonjë kafe era herës. Po që ke, me kërë, pse u dritove të onë? E edhe delë për ndonjë drek era herës. Kështu që, edhe ti do presësh radhën, po sa të vi, po nese, tash dhe njerë. Janë shumë që fjeri, që nga sa Stambolle, apo sa Shangaj, sot e mora vesh. Mirë. Dhe 2012 në kështë. Ta marrësh vesh pëse. Dhe pas Reston. Po, që ishte online, e vitit 2013, duke që se në thanë që është online, shifet e tatimet. Këtu në del që kishte shumë të drejt zonja që e kanë darë këtë. Se? Po dhe këtë tatimet në del me 500.000 lek rokë, kjo ishte këti. O, bo, bo. Po, për ideal të partis, po. Shnaj. Që jam bërë këto grade sotme, me gjithë grade sotme, po shifja betene termopileve, e një batut gjigande, po i bërtiste gruja këti bariut, e i tha, që dite me zotat, tha. Ka bërë një gjëtë mrekullushme si femra, tha. Pse është ndronë në grua? Ne, se të ndjekim këtë atimet. Mishte emisionit e lajë me erdhëm pra në drejturisë përgjithshme të tatimeve. Në qytetin e Fierit, bashkë me Zotin Skënder Lahmaj, kemi realizuar një takim me drejtorin apo titularin e këtë një institucionit. Në ka marrë pak në para, kam kërkohë komplet 2013. Sepse, si në bashkë, komplet 2013, ka marrë të marrë vërta bankomatin që janë paguar. Atere, pagesë e të timë, dhe pagesë e pagës janë një zërëndarë. Po. Ok, nuk po shenjë të gjërë. Dhe, sistemi i pagesë e të timëve, nga bizneset, dhe dhe mëzare, dhe doga funksionon me dhe deklarim dhe online. Po. Dhe, ty bizneset që ti qënë ti, i posuar, që të si matë, dhe dhe deklarim në shto muaj. Bravo. Këtu më ngecën qikën? Brënda datë në zërë, dhe muaj pasardës, a i du deklarimet online, formularin e deklarimi pagesave për të dëshën, tapin, sigurime shëqërore, e dhja tapinet që shëgjithuar. Më falë, kur ka dalë kërë, sepse nga në ju e ka marë, në qatë atë ka dalë kërë? Ate kërë ka dalë në mundorë, të 2013. Da. Kjo të konfirmonë të ju që janë bërë kërë kontributet, da, e sigurime dhe shëqërore,
për muaj korrik, gusht dhe shtator. Da. Shtator ka hedhur dhe në bank ka hedhur. Po, është i detyruar të mbajë nga paga pjesën tënde, se ka një pjesë që paguan ai ka fondi vesh, kur të një pjesë të mbajë nga paga. Është i detyruar të mbajë nga paga jote dhe ta derdhë për llogaritë të timat. Po, në datë 20 të muajit pasardhës. Po. Pavarësisht se kur të ka likuiduar ty apo ndoshta edhe mund të mos ketë likuiduar akoma ty. Kjo që nuk do të thotë që për këtë muaj në korrik për shembull, që ai ka paguar sigurimet e tua brenda datës 20 gusht. Po mirë, në fakt ky takimi është mbi pagën. Po ti vesh për këtë qëllim, ku kish marr pagën, atë çfarë vlerë ka deklaruar aty? Tani paga që merr do të kjo është kompanis, do të negocojë me disë private, me disë ti dhe kompanis. Në dispozitë të kompanis. Janë ata që ndajnë termat e pagesës, nivelin e pagesës, afatat e pagesës. Nuk kemi ne asë detyrë, asë të drejtë të dërgjim të marrëdhënia e këtyre. Pra, detyrimi që ka kompania ndaj tatime është brenda datave të faktuara për se cilin tatim të bëjë deklarimin dhe pagesën. Te kjo deklarimi është bërë për 500.000 lekë apo 50.000 lekë të reja apo jo? Është deklaruar që sigurimet shoqërore janë llogaritur zotërisë për pagën 50.000 lekë në muaj. Kjo në kontratë pune ka 21.000 lekë. Paga në bankë del tjetër. Domethënë, tek tatime del tjetër dhe te sigurime del tjetër. Ka ndodhur se keni dokument tjetër. Po i kemi dokumentin. Do të bëjmë më para kësaj dokumenti. Ja, ne do të bëjmë atë. E ke vetë këtë. Ne do të bëjmë verifikimin. I kem brapa. Mund të bëjë ato verifikimet. Ti ta kon institucioni ti bëj? Po. Edhe ti do marrësh përgjigjen. Atëherë, në çfarë sa i gjatë së periudhës ka pasur në punë punon ai dhe nuk ka paguar sigurinë shoqërore, pa fjalë ka pranë. Do të paguaj detyrimin, dhe në kontribut edhe sigurinë, detyrimin e tatimit të ardhurave nga kushtimi që do të marrë në burim punonjësit vet, dhe penalitetet për mos deklarim dhe pagesë të vonuara. Okej, ju falenderoj shumë. Ky është vërtetimi për vitin 2013 në lidhje me periudhën e të tërë vitit, por mungonin 2 muaj edhe këtu, apo jo? Po, 2 muaj. Po. Mungon dhe muaj... Tani, në këtë formular... Ja ku jemi shtator dhe dhjetor është periuda. Në shtator është hedhur vetëm sigurime dhe nuk është hedhur paga. Duhet ndalemi të kjo pikën. Po, po. Sarojmë që janë paguar në tatime 50.000 lekë. Po, janë paguar dhe unë s'ka marrë rogë. Nuk, asë nuk figuron asë në bankët kur ma lekët. Më tha do t'i jap, po, më tha do t'i jap dhe për sufundisht nuk më ka dhënë lek. As këtu dhe në muaj shtator, në muaj tetor në dorë as lek dhe as sigurime shoqërore. Tani si ishte? Falë, se po e ndisha me vëmendje, po kam vënë pyetjet e mia. Tani, po faleminderit. Tani ishte që kishte paguar 500.000 lek firma tek tatimet, muaj për muaj dhe mungonin 3 muaj. Së pari, njërë mungojnë 3 muaj të derdhura fare. Pa. Së dyti, ka derdhur tatime si kur kjo zotrie e ka rogën 500.000 lek, në fakt e ka marrë 21.000 lek. Një shtas. Pa, dy shtas? Dy shtas, do thonë ju, po, si kur nuk është verifikuar tamam kjo që. E, si kur nuk është verifikuar që është të vërteta. Po, se neve tani nuk kemi investigativ privat, emision investigativ, po, po ne do respektojmë dhe shtetin tonë. Atëherë. Shteti ynë, përveç këtyre strukturave që na falenderojë tatimeve, që duhet ta kontrolloj vetë faktikisht, qofse delsi stonë ju, pastaj ka sankcione. Mirë, ka dhe një inspektorat pune, tek i cili ne shkuam, u ankuam, për fatin tonë dhe të zotrisë e gjetëm në firë. Kështë ardhëm inspektimet e veta, për punët e veta, pa. Nuk i ndërhym, dhe i thamë, zotri këshu, në prezencë edhe të hallexhiut, ta ndjekim. Cila do të jetë rruga se si do të ndiqet kjo ankesë ju regjistrua sot nga zoti Skënder Lamaj, por edhe nga televizioni ynë? Atëherë, pasi në vëmë në dispozicion ankesa e zotërisë, në base ishte dhe fati jonë që ndodhemi këtu, zotëria në fjalë, në vëmë në dispozicion në disa dokumenta, ku si pas procedurave tona, ne duam kohën e duhur për t'i dhënë një përgjigje definitive dhe besojmë të arsyeshme për zotrinë. Çka nuk kupton se ju do të realizoni një inspektim apo jo në kompaninë ose ndërmarrjen që zotria ka denoncuar? Pikërisht prandaj ndodhemi edhe këtu. Për të zbatuar kodin e punës, legjislacionin dhe rregullat ku zotria besoi që do të ketë zbatuar vetëm më parë.
Besonit e kë puna institucionit e inspektoriatit punës? Detyrimisht, sepse duke ndjeku këto rrugë, do ndjire me nëndet sa do pak të drejtë, të inspektori punës. Dhe ne besuam. Besuam dhe ja lam në dorë inspektoratit të punës që të bënde kontrolin dhe nga ana tjetër ne të krijonim besim, bindje, nëse ky zotria ishte vërtet viktim apo donte na bënte ne pjesë të një loje të çuditshme. Pa. Këtu do ta ndërpresim suspans për 3 minuta publicitet për të rikthyer për të parë. Është zotria një mashtrus, i cili ka kërkuar të sjellë gjithë dynjan vërdall dhe prandaj ka lënë gruaja. Po, gjitha, dhe mund të ketë gjitha veset edhe ashtu. Apo nuk ja kanë dhënë rrogën edhe ka shkuar deri në divorc në familje. Një dilemë e madhe. Zarfin apo dhuratat pas pak këtu në alarm, Ora News, publicitet. Të tjera shqetësime do të na shoqërojnë deri në përfundim të alarmit, ndërkohë që për një rezume të vogël për ata që nuk kanë qenë në pjesë e jona në fillim, flitet për një zotëri në qytetin e Fierit, i cili ka arritur deri në divorc me bashkëshorten e tij, për shkak se punëdhënësi kalonte në bank vetëm gjysmën e rrogës, pra praktikisht e kishte teorikisht e kishte 500.000 lek të vjetra si rrogë mujore dhe i kalonin praktikisht 250.000 lek. Jo, 200, jo, mos e thuaj 250. E, se filloi duke hyrë në ujë. U zvoglua dhe hyri në ujë rrugës. Dhe zonja e pyeste, ish bashkëshortja, lekët kaq më dha. Si kaq të dha? Po kaq që kam rrogën. Si shkon e pyet? Shkon te gatimet 500.000 lekë thonë këtu. Po ta gjesh një burrë që ti sill ka lekët në shtëpi, nuk jam mësuar kështu. Vërtet? Po. Po ja. Po ti çon në shtëpi? Ja, po unë s'kam shtëpi. Mi vaj me vete. Prandaj jemi shok neve bashkë. Pra. E, dhe ne ishim tek dilema e madhe, se ishte historie pabesueshme. Domthonë, është aq e pabesueshme sa ilustron tamam kapitalizmin shqiptar dhe një pjesë pronarëve, nuk po them të gjithë, por një pjesë dërmuese të pronarëve bashkë me kontratat, se tha zotëri jam bruri kontratën ta firmose. Tha se po pritse që e bër ti. Firmose fillosh punë. Po firmose ta filloj punë. Pastaj, çka se lekët do të jap ta në natë punë me këto lekët. Si tha si? Ne lekët do të marrësh. Se për lek punon njeriu. Po ta marr. Për një nder. Po ta marr. Por për nese. Se funda fundit ky nder na mban si popull. Atë ham gjithë 3 milionë që jemi, po. Tani ishim. Ishte kaq e pabesueshme historia. Po. Sa hym futëm shpirtin gjuna. Gënjen zotria ka mashtruar gjithë dynjan dhe përpiqet të mashtrojë edhe ne. Shëtitëm një herë për sigurimin, për tatimin, për ku si shkuam. Kështu është e vërteta lakuriqe dhe ne duhet ulim kokën dhe duhet hapim dhe syt, pak a shumë edhe gojën hera herës, por mos e lën këtë lloj sistemi të ndërtohet gurizin tonë, se është i papranueshëm. Nuk mund të jetë që pronari fut dorën xhep thotë, "Na qen më ha, mos jangsh." Po kontrata bëhet me spalve, ka sindikata, ka jurist, ka gjitha, po mos bëjmë propagandë kot, të shohim cila është e vërteta. Dhe vërteta na del pas inspektoratit punës, nisur nga ato që zotria në pranin ton i raportoi, gjykoi, shqyrtoi dhe vendosi ta ndjekim. Miqtë e emisionit Alarm, Inspektorati Shtetëror i Punës, me njëherë pas marjes së denoncimit të emisionit Alarm për rastin e zotit Skënder Lamaj u vu në lëvizje duke ngritur një grup inspektimi të posaçëm i cili punoi për disa ditë me radhë në qytetin e Fierit. Një nga inspektimet që realizoi ishte edhe inspektimi në kompaninë ku zoti Lamaj ka punuar deri pak kohë më parë. Rezultatet e këtij inspektimi i kemi në dorë në këto momente dhe do t'ja u bëjmë të ditura ju, por sigurisht edhe vetë interesuarit, zotit Skënder Lamaj. Grupi punës doli në konkluzion konkretisht. Zoti Skënder Lamaj pretendon për mos zbatim të kontratës individuale të punës nga ana e punëdhënësit dhe për mos pagesë për pushime vjetore të pakryera për vitin 2013. Kontrolli pranë subjektit filloi më datë 9/7/2014 dhe mbaroi më datë 18/7/2014. Në përfundim të kontrollit rezultoi se
Pretendimi në lidhje me mos zbatimin e kontratës individuale të punës qëndron, pasi subjekti përdor një kontratë individuale tip, e cila në fakt nuk pasqyron realisht situatën e marrëdhënies që ka punë dhënësi me punëmarrësin e tij. Në këtë kuptim, pavarësisht se punëmarrësit paguhen me pagë e cila është e ndryshueshme në muaj, në të gjitha rastet ajo është më e madhe se paga e përcaktuar në këtë kontratë. Në rastin e zotit Skënder Lamaj, pagat e përcaktuara në kontrata variojnë nga 21.000 lekë deri në 30.000 lekë. Flasim gjithmonë për lekë të reja, kurse pagesat e kryera nga subjekti për të variojnë nga 26.640 lekë deri në 57.570 lekë. Skënder Lamaj është deklaruar si i larguar në organet e tatim taksave fier më datë 3/1/2014. Nga dokumenti plani ditor të punës dhe konkretisht ai datës 8/1/2014 që na është paraqitur nga ankuesi zoti Skënder, edhe pse pretendoi se do sillte plan e punë ditore dhe për ditë të tjera, por që nuk i solli më, vërtetohet se ky punëmarrës ka punuar deri më datë 8/1/2014 pran këtij subjekti. Për këtë periudhë, pra nga data 3/1/2014 deri në datën 8/1/2014, periudhë për cilën nuk rezulton në listë pagesë, zoti Skënder Lamaj është mbajtur proces verbal inspektimi për të përfshirë në skemën e sigurimeve shoqërore dhe ky material do t'u referohet organeve të tatim taksave për përfundimin e procedurës. Në lidhje me pretendimin për mos pagesë të pushimeve vjetore të pakryera për vitin 2013, zoti Skënder nga ana e punëdhënësit ju kryet derdhja një pagë mujore në numrin e tij të llogarisë. Në zbatim të ligjit, për të gjitha shkeljet e konstatuara janë lënë detyra për të zbatuar nga ana e këtij subjekti në raport dhe me punëmarrësit e tjerë të punësuar pranë tij, si dhe është mbajtur qëndrim sipas ligjit. Ky pra ishte informacioni miqtë e emisionit Alarm që na u vënë në dispozicion nga ana e Inspektoriatit Shtetëror të Punës. Sikurse e patë edhe ju, le të themi që janë kapur shkelje në subjektin ku zoti Lamaj është punësuar, flitet për lënie detyrash dhe në fund thuhet se janë marrë masa edhe ligjore, që nënkuptojnë edhe penalitetet për këtë subjekt. Po që nga subjekti rregullt. Po. Më pëlqen se pas ka domethënë një platformë pune të rregullt, ligjore, po. Të gjitha domethënë nuk e kuptoj pse po i ç'a kemi ne me. Se i bie dhe shtetin qaf kod merr masa. Çka dihen për masat e këtij muhabeti? Kjo ishte historia të nderuar miq, zotrisi ka kaluar më një herë mesa dëgjova një pak, besoj që do i sistemohen ato dy gjëra tjera. Të paktën, sot ai dhe gjithë anturazhi janë të qetë, se morën vesh të tjerë që nuk ishte mashtrues bataqçi që gënjente gruan, por ishte një njerëz i ndershëm që kishte ngrënë nga firma. Angry Cat. Tani dalim një moment tjetër. Para ca ditësh dam këtu ne në një emision që një pallat ka zënë rrugën bllokuar etj etj. Mirë. Shkova në komunë, komuna nuk foli. Mirë. Na vina thon, lezësh për kisuar situatën ata sot. Po si? Vajtë me vrapë, ta ndjekim. Pas denoncimit që ka bërë zoti Seid Mersini në emisionin Alarm, firma e cila ka ndërtuar pallatin 7 katësh para shtëpisë së tij, ka vijuar të prish pilotat të cilat mbajnë murin rrethues të shtëpisë së zotit Mersini. Gjithashtu kjo firmë kërcënon që do të prish edhe rrugën e cila të çon para shtëpisë së tij. Sa ditë pasi denoncuat në emisionin Alarm, u prishën pilotat ekzistuese. Pilotat janë prish një javë më mbrapa. Dhe kam shkuar në komunë, kam bërë kërkesë, erdhën disa një inspektor dhe më thotë, "Ç'kësh bësh një kërkesë këtu?" I thashë kam bërë. Shkova bën edhe kërkesë tjetër. Në datën 8/7/2014. Dhe prap nuk erdhën. Mase firma filloi të prishë jestikun e pilotave, unë nuk i losh të poshën punime. Një rast që nuk ishe në shtëpi, erdhën duke bë prishën e jestikut të pilotave. Dola, unë më lëmë, unë dola dhe nuk i losh, i pengova. Thill, mas kësa që unë i pengova, ato të komunës erdhën mi herë sa i lemroj pranari firmes. Dhe më thonë që kjo do të bëhet. Jo më shumë se dje, me erdhën prapë dhe i bënë një pytje. Inxhinierit komunës për këtë balkonin që ka qenë në katin e parë të bodrumit dhe i thash në cilin vend të Republikës së Shqipërisë bodrumi bëhet me balkon. Përveç se në komunën e Farkës jepet kjo leje. Jo, thoj nuk ka leje, thoj. Kjo është thoj që duhet vit djerë ke avlia jote, thoj që tregullohet për kështu. Dhe thash unë atë po kërkoj, po kam 4 vjet që nuk futem në shtëpi. Një kohë si shkullëm, vishin të të komunës, zotëria lëmërojtë edhe policinë. Ditën e para lëmërojtë unë policinë. Dhe plot fuqishmi zonës me dhe 4 ciprisht të drejtë.
Mas dy ditësh më merën telefon dhe takuam diku në një vend tjetër këtej. Dhe më thot, na ka ardhur një shkresë nga komuna. I thosh, "Të shoh shkresën." Më prezanton me shkresën. Jo, thot, "S'ke punë të shohësh të më thonte." Sa herë që ka ardhur tot komunës, lajmëroi policinë. Por para se të bënin punime tu, kemi të shuar kërkes të komuna Farkës, rrëtë dy kërkesa, kemi numrat e protokollit të gjithë, ne kemi të shuar dy kërkesa atje. Nuk ka bërë asë një loj ndryshime ose asë një loj pengimi që këtu mos punohet, dërsa këtu të sjarohet më abeti. Që kanë bënë asë një përgjigje? Asë një loj përgjigje. Pastaj kemi të shuar ke Inuku, shumë një kërkes dhe te Inuku, me numër protokollit e ke këtu, numri është 3571 në datë 10/7/2014, që kemi çu kërkesën tek Inuku. As nga Inuku nuk është se kemi marrë një përgjigje ose ka ardhur dikush që këtu të pengose të shohë realisht gjendjen si është gjendja e rrugës, si është gjendja pallatit, muri rrethues që është shembur. Marrveshja që bën atë ditë ishte dëshme në pilotat, ishte domosdoshme, shemja pilotave ishte urdhër, si thosh, ishte e premë. Edhe të pakun të bënte avllia. Edhe nga ajo moment u firmos një marrëveshje nga babi dhe pronari i firmës, firmosën marrëveshjen. E mirë, alarmante. Po, alarmante. Shumë alarmante. Në fakt, në interes të firmës është që të bëhet rruga, është dhe në interes të firmës normalisht. Tani, këtë ne mësuam edhe nga burimet të tjera, që vërtet firma atë interes ka, sepse duhet rruga për vete. Duket kaq alarmante, po në fakt nuk është kaq dramatike sa ç'është, për faktin e thjesht se vetë firma do ta bëja të rrugë. Po edhe ajo balkoni që tha zotria, balkoni i bodrumit, nuk kanë as i vend tjetër. Po ai balkon ka dalë këtu që të bëhet pak më vonë rruga. Megjithatë, se nga një herë duket djalli më i zi se ç'është. Po ta shohësh sot për shembull, tragjike është, për shembull, vajtëm ne gjetëm ata me matrapik se na thirrën, a se po bëhet na gjetëm ata me matrapik, ata punëtorë që lanë matrapikun, e u duk se dramë e madhe, gjë më e madhe, ta shohim. Që jashtë të kuj pilotave, faktikisht ka më shumë interes, dhe i ka bërë firma që ka bërë ndërtimin, ka më shumë interes ajo që mos i bjeri dheo dhe t'i vi shpia këtu komëshia më hafër, se sa të tjerët. Ne këto gjërë nuk i kemi nga xhepi, por u interesuam. Në komun, gabimi i këtyre përgjithsisht pushtetit, si do mos pushtetit lokal, është frika nga kamera dhe thonit gjërave. Se ne këtë ndroja kemi hequr sot në komunë e Farkës, për mes një mjetit thjesht që quhet kamera fshet. Edhe inxhinieri është shprehur lirshëm. Dhe tek shpreha lirshme, na thot, zotri thot, rrugën do t'ja u bëj firma, themi ne me dyshim. Po sigur, i thot, një sekund, qa keni pas marrëdhënie me njëri tjetrin janë tujat, qa ka firma me ne, me komunën,
Po, janë do ta bëj se s'bën dhe ka dhënë dhe llafin e burrave plus që normalisht i ka gjëra që i ka të premtuara, të vendosura dhe nuk e lund topi. Ta ndjekim. Pas këti denoncimi, ne do të provojmë të shkojmë në komunën e Farkës bashkë me zotrin për të marrë një përgjigje zyrtare. Shkojmë. Folëm e ata zëtërinë dhe dhe i detyruam që këtë do mbushet e gjithë dhe do bëhet rrugë vetëm për makinën të shkinëtën. Pra aty do të pishet parkingu? Jo, nuk do të pishet parkingu, do mbyllet pjesa këtu dhe do i vinë hyrin për parkingu nga anë tjetër. Nga anë tjetër. Është me një dokumentume kjo apo si është me fjallë gjojtë? Me dokumentume dhe detyruam ne. Po e kam parasysh detyrimin, po e kam parasysh detyrimi vazhdohet dhe hiqen më pas. Qoftë është kështu, qoftë është me dokument masonik, po nuk bëhet me dokument sa jekat me ato që vjen këtu. Që ne po bëjmë për ju këtu. Po nuk është për sa kohë do bëhet si kishte. Po tash do ta filloj ta bëj atë. Ne di, po të llova ai bro. Ai është tam. Sa për të lëmë vetëm për makinën. Sa për çim garancimu keni për këtë çikosur? Është 100% apo me 80% më shumë? Nëse nuk e bën. Ne të penalizujem prapë, që pra është gati sigur. Ti me atë. Po, po, zëmë pa të shpë edhe për një kokë shu sa mund tjetë. Në të pasë nëjnë e tëmë, e kjo vajtë shpë. Në të të bëjë sa më shpëtë. Unë e detyroj atë të bëjë të që. Po të në ka pranu pranari që të të bëjë këtë gjë? Të pranuar atë e dhe në bëjë të ti. Të pranuar. Do bëhet rruga më në fund. Dhe higja i stresi ma dhe gjitha, se që është të vërtita, kër i pam në fillim, unë jem baj mënd, ato, se ishën edhe ato gratë, vishon me dzeza, thash, bo, nga një fatkejsi, tani edhe kjo problemi tjetër, po jo, rruka do të bëhet. Qa ke Hermese? Po shifja një... Bionde? Jo një bionde, po shifja me titra, po më duke si kur thot... Shëbaf të rime të pëzulluan nga Luftanca... Kalof Shmir dhe Air Force. Nese. Air France. Okay, Air France. Air France. Nese, jo, jemi live. Miq të alarmit, historia mori për mirë. Do me thënë, këtë që ndërtusi dhe komuna kanë bërë marveshe me njëri tjetën, e pëlqen edhe personi që u ankua tek ne. Dhe kaq kishte qenë çështje komunikimi, dhe ai na falenderon për këtë gjë, edhe ne falenderojmë që na e besoi ne, falenderojmë të gjithë autorët dhe aktorët e kësaj çështje që i vun një pikë mbi pavarësisht se si erdhi rruga. Nese, ta ndjekim e pastaj sirenas. Ne erdhëm pranë komunës Farkë për të interesuar për problemin e zotit Said Mersini. Ndërkohë ju takuat me specialist nga komuna apo jo? Po takova me zyrtarin e komunës, një inxhinier, që erdhi atje dhe më tha që kam marrë kontakt me pranarin e firmës që rruga do të bëhet siç ka qenë më përpara në hartë. Dhe rruga e pallatit, hyrja e pallatit do të bëhet nga krahu tjetër i pallatit. Dhe po të bëhet kjo, i faleminderit shumë televizionit juaj, mos kaq përpjekjesh që unë arrita të shkoj në shtëpi si gjithë tjerat. Si mos lavës të zyrtarëve të këtu, unë shpresoj që kjo të bëhet sa më shpejt. Po kjo është që u bë mundur nga ana e televizionit juaj. Se kam 4 vjet që bëj një përpjekje të tillë që nuk arrita. Dhe falenderoj emisionin Alarm shumë. Faleminderit juve. Faleminderit dhe juve. Mjekus, gjithë pra, një... i bjesht apo t'i bje? Bjeri ti, më mjerë. Ti bje unë se i bjesht kurt. Se s'dik shtëpin të ndë, më mjerë. Mbyllë, mbyllë, Armir, se ti i ke gjatë e shpejta, tak, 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 nuk... 06, apo nuk durom, do të... Gjipi koordinatët, hajtë. Po, do të shihemi sërish nesër njëherë, në orë 21 këtu në Ora News,
për ritransmetimin e kësaj puntate për nesër në Channel One në orën 25 minuta. Gjithashtu për kontaktin e 0692000031. Me SMS për shqetësimet tuaja mund të paraqiteni këtu në Ora News nga Porcelani. Është një tabelë që ju tregon për Ora Newsin lëre. Gjithashtu edhe në përmjet emailit në alarm e tora viznews.com. Qa kishe? Si mund t'aj gjem tjetër Ora Newsin? Gjendet dhe me të pyetur. Me të pyetur gjendet Stambolli, Armir. Jo, më Ora Newsin. Stambolli gjendet është i madhë. Është Safieri. Ora Newsin dhe tese vogë, një kullë e madhe, bashkë me oborën. Do të gjemi zërish nesër, deri nesër, bëfqi qef. Si që të bënim, se mora besh, atë dhe mirë. Ora News, jo vetëm një opsion më shumë për të parë. Një mundësi ku të gjithë mund të jeni reporter. Zëri juaj është larg vetëm një telefonat. Mos hezitoni. Bëhuni edhe ju protagonist. Telefononi në 069 40 31